ku politike dhe nacionaliste. Dalin në teren tani të dy skuadrat, Feronikeli dhe Slovan Bratislava. Të djatën nuk ka ndryshim në vijën e fundit, pastaj në mes Dabiçaj dhe Bojkoni i tyre në port Dominik Grejf, pastaj me Durimoti nuk ka pozicija shloje, Yloja dhe intervenon portieri shpejt në Superligën e Kosovës dhe ndoshta të ndërua shikues i vetmi cili mund të bëj pjesë edhe të kombëtarja jonë. Do tjetë i rrezikshëm deri në fund. Dhe ja ta një situata, po normalisht, normalisht, një me zero. De Marco realizon pa markuar këtu. De Marco në tërkëm të Smakicit dhe Slovani avanson 1-0, te lashe tani të më për Feronikeli që duhet të shënoj 2 golat, mos pranoj asnjë për të siguruar vazhdimet. Kem situatë rrezikshme, fat i madh, kjo nuk bën të jetë e pam të ndrua shikues sa ishte hapësira e lojtarit që harkoi brenda zonës. Nuk ka Shporar, situatë rrezikshme, Holman 2-0. Dhe më duket se këtu të ndrua shikues mbyllët gjithçka. Kjo është kualiteti, kjo është kombinimi dy lojtarëve më të shtrenjtë në historinë të Slovan Bratislavës, David, në të vërtetë Andraž Shporar në këtë pasim me të jashtëmën fantastik. Ça. Ja tani rasti për të zvogluar e përsia, me Ndurimoti. E plëmë është goditja, shumë i vëmendshëm portieri Grif. Shporar. Ves Makishin apshtoj, se këtu, papa. E zonë dhe po jasë ndodhi. Direkt. Dhe këtë duhet ta kuptojmë. Oh, shumë e rrezikshme është kjo. Kemi vazhdimin e emisionit me kolegun tim Arlin Grantolli, cili do të jetë me dy emra të njohur të futbollit.